Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në këtë kanal përsëri. Si fillim dua t'ju falenderoj pafund sepse vajtëm 6000 subscribers dhe kështu fuqishëm do vazhdojmë që të shkojmë 7, 8, 9, 10. Vajtëm 6000 subscribers normal me mbështetjen tuaj dhe jam shumë mirënjohëse dhe ju falenderoj pafund për çdo koment të bukur dhe për çdo person që ka bërë subscribe dhe për të gjitha mesazhet që më dërgoni vazhdimisht në Instagram. Pra, le të fillojmë me videon e re. Siç e shikoni dhe nga titulli, sot është videoja që e keni kërkuar kaq shumë. Pra, sot do m'japin sfida youtuberat shqiptar. Shumica në sfidat janë pak të vështira. Nuk e di a do mund t'i realizoj dhe t'ja dal deri në fund, por do përpiqem dhe uroj t'ja dal. Pra, fillojmë me sfidën e parë, që është nga motra Zylfo, nga Eleni dhe nga Stacy. Le ta shikojmë se çfarë sfidë më kanë dhënë vajzat. Përshëndetje gjithë dhe unë jam Stacy. Unë jam Eleni, bashkë jemi Stacy Eleni Zylfo. Jemi youtuberat më të vogla shqiptare këto tek YouTube-i. Edhe sëtë jeni të në shikuar këtë të kanal i Dejzit, sepse sëtë ne do të zjedhin qarë do të bej, sëtë të bej Dejzi në mëngjesë. Edhe ne kemi zjedhë me bërë dy gjyra, është më shumë një gjyra, por gjyra e parë është muru glu, pak, edhe me veshë disa roba e dishanin tatë, se janë shumë të bukra fantastike, e një gjenë shkoder, edhe do të veshësh me ngjyrë jeshile, kështu si ne. Do të veshësh me një ngjyrë jeshile, quindi o i errët, o i hapur, nuk e din, zgjedh ti, si do ti. Por do jetë jeshile ngjyra. Edhe gjëra e dytë është se ti do të përgatitesh një pjatë tipike e Shkodrës, me durtë tuaja, edhe është pispilit me kunguj, edhe ne nuk kemi provuar asnjëherë, por është sigurt kur do vim aty në Shkodër, do të provojmë sigurisht. Jam shumë kurioze si do jetë kjo pjata, edhe jam shumë kurioze si do e gatush Tena. Po. Edhe ne tani do të përshëndesim, shpresojmë të takojmë sa më shpejt. Përshëndesim edhe Elisiane. Mua, ju futim të dyve. Jeni me vërtet yllë të dyja. Jeni edhe shumë të bukura. Po, bëni subscribe te kanali e Dejzit, është me vërtet një mamë e shembull, shtyllë, është fantastike. Ne kemi takuar edhe në live, fizikisht kemi takuar kur ishim në Shqipëri. Edhe me vërtet janë si goca vetë Elisiana, si Daisy, janë me vërtet dy vajza fantastike. Ne ju futim, na mungoni shumë. Love you so much. Edhe po deshni bëni edhe subscribe te kanali jon. Se jeni Zylfo. Bye bye. Bye you so much. Pra jam gati për sfidën e parë. U vesha me jeshile, mblodha dhe flokët, sepse duhet të filloj të gatuaj. Faleminderit shumë Stacy dhe Eleni për këtë sfidë. Nuk kam bërë asnjëherë pispile, nëse them sakt nuk e di. Do filloj ta bëj pas disa receta dhe në YouTube. Uroj të dali mirë. Atëherë fillojmë. Këtu kemi marr kungujt. Kam vezët këtu 4 vezë, kam miell misri, djath mozzarella, djath kaçkavall thoshte, po un përdor djath mozzarella gjithmonë, kështu që mora djath mozzarella, qumësh, krip, vaj ulliri dhe piper të përzier. Do filloj si fillim të gri kungujt. Barova me kungullin e griva, tani do gri djathin. Hedhim dhe piperin. Tani avash avash do hedhim miellin. Vendosa dhe pak miell gruri dhe pak sot buke. Natruri nxora këto. Shpresoj të dali mirë, se receta nuk e thoshte, po thjesht më duk shumë e holl si brum, kështu që thasht vendos dhe pak brum, kështu miell gruri. Tani do hedhim dhe pak miell këtu poshtë. Tani hedhim në tepsi dhe bismillah. Uroj dali mirë. Tani do ta vendos në furrë dhe 10 minuta më përpara do ta nxjerr që ti edhe djathin, kaçkavall, djathin mozzarella këtu lart. Dhe do ta vendos dhe 10 minuta të tjera në furrë që të piqet. Pra kjo është pispile. Ta provoj, si për herë të parë që e bëra, uroj të jetë mirë. Mm.
Shumë e mirë. Qenë ka vërtet shumë e mirë. Pra e di që do t'a bëj dhe herë tjetër, se më vërtet ja vleka. Faleminderit shumë për sfidën që më dhatë, Eleni dhe Stacy. Më pëlqeu shumë sfida, se më pëlqeu shumë dhe përfundimi dhe rezultati i pispilës. Nuk e dija që është ushqim tradicional shkodran, e mësova dhe do t'a bëj dhe në vazhdim. Pra vazhdojmë me sfidën e radhës. Përshëndetje Daisy, përshëndetje dhe të gjithë ju ndjekësit e Daisy-t. Së pari dua të falenderoj Daisy, shumë faleminderit që më bëre pjesë të kësaj videos tënde dhe më kishte marrë malli që të isha pjesë e videove me temën me titullin YouTuberat kontrollojnë ditën time. Kështu që ma bëre zemrën mal dhe më riktheve gjallërinë që kisha kohë që e kisha humbur. Dhe të prezantohem pak, nëse ju nuk më njihni, un jam Danja dhe kam kanalin tim me emrin Danja's Channel. Atëherë, Daisy mua më ka dhënë një detyrë. Dhe detyra e Daisy-t është më jep një sfidë dhe un po mendoja çfarë sfide t'jap. Kam që në mëngjes që isha te puna që mendoja çfarë t'jap. Kisha disa ide në mendje, por po mendoj të të them këtë. Dua të marrësh një gotë, ta mbushësh me një lëngë çfarë të duash, ujë ose amit ose kola dhe këtë lëngun ta pish pa duar. Tani jo të ta japin të tjerët. Do e vendosësh gotën në tavolin, edhe do e marrësh gotën kështu, edhe do e pish pa duar. Po do e pish kështu me fundë, jo gluk. Kjo është sfida ime për ty, shpresoj shumë që të ketë pëlqyer edhe që të mos të ke munduar, edhe uroj që të mos lagesh edhe mos të rrjedh këtej lëngu dhe të puth dhe të përqafoj. Mua, bye! Fillojmë me sfidën. Danja, shumë faleminderit për këtë sfidë. Uroj mos të bëhem qull. Në fakt, me krahasim me sfidat tjera, pra, do mbush këtë këtu me ujë. Opo, kjo është gotë shumë këshu. Morëm gotë tjetër. Po, ja fut kotë për zotin. Ja, plotesh, ja. Shikojnë që është plot? Duket që është plot. Po zduket u jo ti. Zduket, okay. Nëse unë kam plot edhe duhet ta pi gjithë këtë me fund. Mu duk si fillim sfidë lehtë, nuk e di pse. Kapetash. Tani duhet pa duar. Vetë që lëvizit që kamerën që të duken kështu. E fute flokta. Vazhdo, pije mirë. Vazhdo, e? Për zotën kërka të... Qoj, qoj! Nuk ban me ula! Sa e pan kërmosim, po... Nuk ban me ula të e me e morë prap. Ha, po, se si të... Që e kisha që është? Për zotën e pije, e mund ja kisha vot. E pije për zotën. Pse si a lomë me gotë plastikë, sa ja kishtë më një dherë. E piva. E shikoni e piva. Oh! Por ja dola! A ti si të bote gërmode. Ja dola me sukses dhe në këtë sfit. Po ashtu bëjë. Oh? Ma provo se du me e provo. Do ta provoj dhe Selda. Ajde Selda provoj e njerë këtu. Kjo majte. Ajde këtu që të dukesh, he. Ja dhe se. He. Provoj e. O, po ti ke marë pak. E, po i ka të so ke marë te. Shtirë farta. Tjaj. E, o, ti marë asë qëri e këne gotës. S'kishte më ujë. Ka plot ujë, po s'doje. Pra ja dola me sukses, shumë faleminderit Danja për këtë sfidë. Pra që janë ka sfida më e lehtë që kam bërë deri tani. Por s'keni parë akoma sfida tjera. Vazhdojmë me sfida tjera. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Daisy dhe shumë faleminderit që më bëre pjesë të kësaj videos, ku unë duhet të jap një sfidë ty, shumë faleminderit.
Atëherë, u mendova gjatë se çfarë sfide duhet të jap. Okej. Okay. Edhe përfundova te një që shpresoj mos të jetë shumë e vështirë, edhe të mundesh ta realizosh. Ti duhet të marrësh telefonin tënd, të marrësh personin e tretë në rubrikën tënde, edhe në vend se ti flasësh, duhet që ti këndosh një këngë për 1 minutë. Zgjedhjen e këngës e la në dorën tënde. Vendos ti çfarë këngë do, por si të ketë një kuptim në atë gjë që ti do t'i thosh. Por në vend se ti flasë, du t'ja këndosh me këta këngë. Kjo është sfida që unë zgjodha për ty sot, shpresoj t'ja dalësh edhe mos të kemë shumë në vështirësi. Mezi pres të shoh videon tënde. Faleminderit edhe një herë që më bëre pjesë të kësaj videos. Të puth fort edhe i përshëndes të gjithëve. Ciao! Pra, tani unë duhet të marrë një person, do me thënë të personin e tre të rubrika, të numra, të kontaktet, unë kështu e kuptoj të paktën, dhe që të regoj, se ke kam këtu të tretë. E pari është Doni, që kam shkrytur Agapi, që është në greqisht, dashuri. E dyta është Ajola. Dhe e treta është Alda Roa, si që shikoni. Pra, unë duhet marrë Altën tani dhe ti këndoj. Nuk e kam idenë fare, kam vë një këngë këtu, të Alban Skënderaj, kështu që do mundohem ta lexoj këtu se është karaoke, ja kam ul komplet zerin që mos na kap copyright në YouTube. Edhe fillojmë tani, të marrim Aldën. Adizi. Alda, më jep një kafe të lutem, një dopjo ekspres. Një karike të ulem e të pres. Ti në kripën e detit embël rezaton. Po pja, ku do me dalë? Një busqeshe të fshehur ma tërgon. Falim derit, ma njëse ditë në barë. Si t'ja besi t'ja them. Ti ndërko po... Ua, je të po video. Zemër t'ja shfletoj e ndërtoj të muske. Ti themi më gjesë, ti themi më gjesë. Zemra më dërgoj të përshëndes. Faleminderit. Ti the mirëmëngjes, ti the mirëmëngjes. Po ç'a thotë ti këndoke? Dhe do nisem në tepër brim. Të ecim deri në përjetes, të harrojmë të bëhem një. A thua do të kem kaq guxim, kaq guxim. Rrofsh, faleminderit. Ke guxim ti ke? Dërsa ke marrë telefon të këtu. Më jep një pije të lutem, një dopjo, konjak. Sta ja po serdhe. Emocionet të shuhen pak nga pak. Ka që është, më duket se ja dola sfitën e rabës. Si ja ka lutë. Jo, si ja ke dalë. Nuk t'ja dobi ekspres as ti e pare. Gjithë si rëndësi ka se kjo ishte një sfit, të marrë personin e tret në rubrikë dhe që love ti. Okej. Falim dhe, me ndohë vërtet që a ka ndohë që po këndo një njëri mu pikë të gjecit. O, së të po piqa, nuk kam zë për këngëtare, me sa duket. Ja, ja, do qëmë me konkurut X Factor. Edhe... Ma shpo dhe shikë dhe shim, se për hajtë. Ke një vesh burë. Alda, shiko dhani. Të kërkoj këtu, publikisht, të ndrosh sfidën, se më ke dhe sfidën më të vështirë. Dhe se ndrojë sfidën, shgënjaj ato... Jo, duhet të ndrosh me pa tjetër, se të thash që në fillim kam prova, kam mesaje që të kam thënë, me jep një sfidë, që të duash, po mos leviz në shkodra, si kur e tia që do më silje në durës. Ti vje të kërkove sfidën. Vem se e bëj një sfidë, një gjumë më pasaj, që a sfidë bëj, e ti unë atë punë. Të kërkoj publikisht këtu, si shoqe e mirë që je, ti duhet të ndrosh sfidën. Okej, po ndrova sfidën, do të nëzirë ato video, do të nëzirë sheshit. Ska gjë nëzirë. Nëzirë Instagram, YouTube, që ka ndej. Ska gjë, thjesht mos levizun që këtu. Okej, kisë me të mendojë mi të e ndarë. Okej, mendojë, që atë duash vëdhë mos të levizë në shkodra. A, këshu, e? Këshu, po. Mirë, mirë, hajtë. Hajtë, hajtë. Me ndojmë në i gjë më të vështirë, pra. Okej, hajtë, pashim.
Ju përgjyse, po bëra unë njëherë këtë sfidat me youtubers, nuk do të them kur ty se ti se ta zihet. Po normal, kështu që unë do të prandaj po të shfrytëzoj nga rasti që unë do të bëj një çështje dhe unë mos të them kur ty. Po do të më mjapësh. Shiko, ti po të bëj unë këtë që të vinë në Durrës, pastaj kush e di ku mund të dërgoj unë, kështu që mendoj mirë. Do të bëja si ekskursion. Dhe mendoja për mirë këtë gjë. Po po. Ndrosfit tani. Hajde. Pashim. Albionat, falenderoj shumë për këtë sfidë. U argëtova shumë them drejtën. Tani vazhdojmë me sfidën e radhës. Përshëndetje Daisy, përshëndetje të gjithëve. Atëherë, më kërkove një sfidë. Edhe rastisi këtë periudhë që ambërshol xhori një video në të cilën kishte veshur një bow gown, domethënë një fustan, si ta sqarojnë tani në shqip, për raste shumë të mira, një fustan të tipit të gjatë, të zi, me bish, me taka, ishte lyer, kishte veshur e diamantet e veta dhe vajti në supermarket që të blej avokado, fruta, gjëra të mira. E thash, pse jo? Pse mos e bësh edhe ti aty në Shkodër? Vishu me taka, me fustan, vjeu, vish këtu gjërat, jesh super ekstra, edhe ik në supermarket të blesh avokado edhe gjëra të tjera të mira. Kaq ishte sfida ime. E thjesht fare, edhe shpresoj të jesh kënaqur me këtë video. U harrova të bëja buzë kuqe, s'ka rëndsi, bold makeup kam bërë 100 pikë të mëngjesit, kam bërë tërë këtë makeup vetëm për këtë sfidë. Jam veshur kështu me fustan të gjatë me gura për të realizuar sfidën që më dha Angela. Angela, shumë faleminderit për të sfidë, por uroj mos më shikoni te jeta osh qef. Pra, do shkojmë me Antonelën. Qa me shku, moj, unë nuk me më të eko. Do lejmë në omë për sotit. Hajde, së s'ka gjo, hajde të krymë. Hajde, shkojmë. Avokado nuk gjeta në supermarket, po do marrë një qka tjetër. Gati pepa qafën, fustani me pisht, si sa Angela. Kam vesh taka, po vesh aqizme, se është shumë ftohtë, kështu që nuk do marrë plevitin për një video. Do marrim, e di që do marrim? Do marrim mashmelo, se na duhet për sfidën e radhës. Antonella, që da është ti të marrë në një gjë? Patatina, që ki që ku janë? E që të marrim ata? Deza, këna në i dosë më avull. Ja, ja, si onë ata. E di, po do marrë dhe këto për vete, o. A, si. Edhe? Qife ku janë ata të mija? Këto? Po, ata, si. Po, se i nda qonë? Se i nda. Se di, ma edhe se i ndes një patetin mërë. Na këto? Po, si janë. Ku i kena ato tesh? Ma shumë, vos, po. Imaginu mas me pas. Pa pysim kërë shka qërë. Ma shmejlo, sa lindu janë? Ka njërës! Shqipë sa bëkurë! Qa bëkurë? A ka ditë linjen? Parë, në jetë të parë së të linjë. Po, gjeta. Këto këto, e? Po. I morëm të këto. A ka dalë bëkurë? Shumë faleminderit. Dhe më fali për shqetësimin. Me sukses, ja dolëm. Super. Shqyrë nuk ishte shumë njerëz në supermarket. Ja dolëm në këtë sfidë. Faleminderit shumë për sfidën, Angela, më duk shumë e vështirë, por shqyrë ja dolëm. Vazhdojmë me sfidën e radhës. Ça do jetë sfida e radhës? Përshëndetje, shumë faleminderit si fillim që më bëre pjesë e videos tënde. Të them fakt, unë nuk e prisja fare dhe kur pash mesazhin u habita, që kishe zgjedhur edhe mua për qendër video jote. Të uroj shumë suksese me kanalin si fillim, sepse për çdo tjetër nuk ke nevojë për sukses, e ke dhe bravo për këtë, sepse je një mamë dhe kam pashë përkushtuar shumë edhe seriozisht bravo për arritjen. Ti më ke thënë të them një sfidë, unë nuk dua të më thonë të të jap nga këto sfidat ekstreme që të bëhen për qeshur, edhe pse mua pëlqejn shumë normal. Dua të jap një sfidë që ti të komplimentosh tre më shumë se 3 persona. Ti mund ta bësh edhe me 3, ose ndjen mund ta bësh edhe me 5, por mendoj se ne shqiptarët kemi nevojë për më shumë komplimente në rrugë për shembull, edhe mendoj se duhet ta bëjmë pak më normale këtë punën e komplimenteve, edhe mos habitemi nëse dikush na thotë sa çantë e bukur ose sa e bukur që janë ke ose
nuk e di, gjëra, sa veshje e bukur, komplimente ka pa fund se nuk po më vinë mua tani. Edhe, po, kjo është sfida ime për ty, shpresoj të të pëlqej edhe ta bësh me sukses. Edhe, po, faleminderit edhe një herë, të përqafoj shumë. Kena me bë komplimente? Do vazhdojmë, do bëjm komplimenta njerëzve rrugës kështu të panjohur. Je shumë e mirë. Faleminderit. Dhe më pëlqen shumë çanta. Faleminderit shumë. Pashim. Jeni shumë të mira. Jeni shumë të mirë. Stakin e një qa. Keni gjerat më të këtëra? Në më në? Po, për nëzë. Po, për nëzës. Dhe një vej shumë bukë. Kam një sfit për YouTube e duke me të kompliment njështë. Dhe kjo sfit me komplimenta u krye me sukses, besoj. Disa na panë dhe çuditshëm, prandaj është frikë të bësh komplimenta këtu në Shqipëri, por për fatin tim të mirë, që luan disa njerëz që i kam ndaluar, ishin shumë të mirë, ca vajza që i ndalova më than faleminderit, një vajzë në fillim siç e pa të tha faleminderit. Pra e dona shumë faleminderit për sfidën, vazhdoj me sfidën e radhës. Ndërkohë, Silda dhe Antonella po han pispilen që më ka thënë Eleni dhe Stacy për ta bërë, si ju duket vajza? Shumë e mirë. Pashdojmë. Përshëndetje të gjithve, përshëndetje Dezi, faleminderit që më vëre pjesë të videos të ndë, që të bijem shkurt fare do të japë një sfit shumë fani dhe shumë të bukur. Atër do të shkosh në një lokal edhe do të porositësh një kafe, por sfita nuk është kaq, ti mendove që wow sa thjesht, por të gjose shfar do të bësh. Do të mbushësh gojën plot me marshmallow dhe do të porositësh të kamarjeri një kafe ose një kakao, çfarë të duash ti, kjo ngelet në dorën tënde. Nëse nuk e bën dot sfidën, mund t'i thuash vajzës tënde ta bëj, e cila është shumë e mirë dhe e përshëndes. Kështu që zgjidhe vetë se si do ta realizosh sfidën, por mezi po pres që ta shikoj. Meqense mua më pëlqejnë shumë sfidat dhe i realizoj edhe në kanalin tim, mendova që kjo ishte një sfidë shumë e bukur, më erdhi kështu direkt nga mendja, nuk është që mendova gjatë. Kështu që mezi po pres që ta bësh. Dhe zgrena të ikë. E shkojmë pim kafe. Super. Po bëni. Po voj. Po dëmo shëgurën plot. Plot, a? Vazhdo. Nuk të zonë me. Po, po, vazhdo se në zemë për zotat. Se jonë. Bravo, të shkemi për zotat. Një zotë. Vazhdo desë. Një në kazo! U këtë. Ishte video, e? Se nuk si do kështë t'i edhe. Sa është? Shumë faleminderit. E jo në faleminderit shumë për sfidën. Unë e porosita kafen. Si që shikon, bushur gojën me marshmallows. Vajtëm të një kafe që kemi këtu afër dyqanit, se në vendet tjera do kështë shumë njerës. Por rëndësi ka qënë e bera. E bera po jo? Po. Shkojmë tani të sfida e radhës. Përshëndetje YouTube-i Dezit, me qënë se sfida e parë për ty Dezit ishte shumë e vështirë, nuk rrinë do të pa e thënë këtu, po mendoj për sfiden e dytë, po të vështirë, por pak më thjesht me qënë se ti e brënda në Shkodër. Atëherë, do dalish me taka më të larta që ti ke, 10 e lartësën tim, në një vend që ka njerëz dhe të përcesh duke kënduar vetë, të ka lali shpirt, të ka lali gjan, edhe një kohë tjetër si duash ti, por dua që të shikoj duke kërcyer në rrugë, duke të parë njerëzit me taka ekstravagante dhe duke kërcyer dhe kënduar vetë. Dhe dikur duke të kapur në kamerë. Se nëse do kërcej me një muzikë tjetër do të kape copyright, kështu që mund bësh dhe kontare me këtë rast. Ky ishte sfida ime për ty, shpresoj ta bësh këtë se ndryshe kaq, ju pot. Kot nuk thon ça të bën joti, nuk ta bën kush. Çiko çan Berialda tani. A shikon ça shoqë kam unë? Pra, unë tani do shif ça shoqë ke, që s'la vetëm. Shoqë që kam Antonelën që nuk më la në këto në ditën time më të vështirë të këtij viti. S'la vetëm. Nuk më la vetëm, kështu që tani do vesh takat më të larta që kemi këtu në dyqan.
Dhe do dalë me Antonellën të kërcejë të këndoj. Pra, tani do veshim takat më të lartra që mund të ekzistojnë këtu. Dhe do dalë, jemi në vendin ku ka gjithmonë shumë njerëz të bashkia, por, për fatin tim të keq, fillovi dhe shi. Kështu që, mirë që do lejnë nam duke... Mirë që do lejnë nam duke kërcyre, duke kënduar, por dhe në shi. Amo jalda. Amo jalda, do hak merrem. Një ditë, kur të bësh dhe ti një video të tillë. Pra ndaj zben video me sfida ti, se ke frikë. Hajde, vazhdo. Të vazhdoje? Po. A njërëzë? Se s'ko më i shifën. Të kalani i shpi. Të kalani i shpi. Të kalani i shpi. Hajde, bërtit. Bo, kash. Tokat. O, moj shqiptare është. Pa, pa, vale. Vale, Kosovë, vale. O, njërës në panë, bolu koritë, më hajtikim të një. Mirë që kisha Antonellën sot, gjithë ditën që më kanë ndihmuar për këto sfida. Mos ishte Antonella nuk dija, për zotin nuk e dija do i realizoja dot. Se më heq atë kompleksin, jemi njëra më çmendur se tjetra, kështu që bëjmë më kollaj punën. Dhe thoni dhe ju në koment, sa doni që të hapi kanalin e saj Antonella? Të hapi. Plasa duke i thënë. Shifën si unë kuqa. Imagino Malina me hap me mposhet pa. Ajma, për zotin ti, e ti sa kollaj do shkosh, 5, 6, 10, kë, pasaj 50, pasaj 100, do marrësh pasaj atë, Silverin do thosh, e ke këte ti? Si mandi. Unë e kam këte Silver. Mbush janë një mendjen dhe ju Antonellës. Pasaj do bëjmë video këshu në bashkëpunim, të youtubere. Mendoj pak mirë. Do ta mendoj. Hajtë bëjmë i gjithë pra që ti themi t'jam bushi mendje në Antonella Stapi kanalin e saj në YouTube. E me full? Zdi kam emocione kur e menoj. Kur e menoj. Që ta një zuri stresi. Aq fillim mirë, se gjithë kemi në fillim emocione, stres, a do pëlqejem, si do në duket zëri. A që është fillim, pasaj mësohesh. Pra këto ishin sfidat, ja dola, besoj në të gjitha me sukses. Këtu dua të falenderoj pa fund të gjitha vajzat që morën pjesë në këtë video dhe që thanë direkt po, që kushtuan kohën e tyre për mua. Uroj që këtë pëlqyer kjo video dhe mos harroni të bëni subscribe që të rritëm ja vashavash dhe ne. Mos harroni të bëni like nëse ju pëlqyer kjo video, komentoni çfarë të doni. Mos harroni të ndiqni dhe të bëni subscribe gjitha gocat që pat në video më përpara. Dhe bashkë shihemi në video në radhës. Pashim!